shkruan në verb bytyçi. Ishulli I Qipros historikisht ka qenë I lakmuar nga shtete dhe fuqitë mëdha europiane. Pozicioni geostrategjik I këtij ishulli ka nxitur rivalitete dhe konflikte të vazhdueshme që prej kohës së Aleksandrit të Madh. Por ajo që ndodh sot në mesdhe e ka zanafillën të ngjarjet e vitit 1964 dhe përpjekjet e presidentit Makarios, I cili luante edhe rolin e patriarkut ortodoks të ishullit për bashkimin me Greqinë. Në ndrejtimin e Makarios në vitin 1974 u bën përpjekje për të vendosur juntën ushtarake dhe shpallur bashkimin e Qipros me Greqinë. Në këto përpjekje u bashkua gjithashtu garda kombëtare greke, sa ko ishte Makarios në pushtet nga vitin 1964 e deri në vitin 1974, kur ishulli u nda. Trupat e tij ushtarake së bashku me ato greke bën masakra të shumta kundër popullsisë turke, me qëllim që ta detyrojnë atë të pranonte bashkimin e ishullit me Greqinë. Në këto kushte, qeveria e Ankaras urdhëroi ndërhyrjen e ushtrisë turke dhe me 20 korrik të atij viti, veriu I Qipros u pushtua nga kjo ushtri, duke shënuar ndarjen përfundimtare të ishullit. Këshilli I Sigurimit të Kombeve të Bashkuara me rezolutën 353 të saj dënoi përpjekjet për bashkimin e Qipros me Greqinë, si dhe ndërhyrjen ushtarake të Ankaras, duke kërkuar tërheqjen e menjëhershme të tyre. Prej këtij momenti, 16 gusht 1974, Qipro ekziston në dokumentet ndërkombëtare si shtet I pandar dhe trupat e paqes së OKB-s vëzhgojnë ruajtjen e stabilitetit duke patrulluar gjithashtu në linjën e gjelbërt. Por në fakt ai është I vetmi ishullindar plotësisht dhe në konflikt permanent. Prej 46 vitesh Qipro jeton në dy territore, në jugun grek me rreth 800.000 banor, në 5.384 km2 dhe veriun turk prej 300.000 banorësh në 3.355 km2. Në veri ndodhen ende trupat ushtarake të Turqisë. Në vitin 1983 Qiproja e Veriut shpalli Republikën Turke të Qipros së Veriut, por Këshilli I Sigurimit I OKB-s me rezolutën 541 e konsideroi këtë akt të papajtueshëm me të drejtën ndërkombëtare. Edhe në këtë rast komuniteti ndërkombëtar përkëdheli tekat greke në ishull, por avantazhi më I madh u dha qipriotëve grek në vitin 2004, kur sipas planit të sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara Kofi Annan, në ishull u zhvillua referendumi për bashkimin e tij. Në atë referendum u parashikua që shteti I Qipros të funksiononte si federat, në jug Republika Greke e Qipros dhe në veri Republika Turke e Qipros. Një shtet federativ qipriot u mbështet edhe nga aktorë të tjerë ndërkombëtare, njëkohësisht nga Republika e Turqisë. Për këtë arsye, turqit qipriot votuan pro federatës së Qipros. Por për çudi, grekët qipriot votuan kundër bashkimit dhe krijimit të një federate të përbashkët me turqit qipriot. Në atë referendum morën pjesë 65% e grekëve dhe votuan kundër bashkimit 76% e tyre. Vota kundër e grekëve qipriot ishte goditje shumë e madhe për përpjekjet ndërkombëtare për arritjen e paqes. E megjithatë Europa I mbështeti ata pa kushte duke ju ofruar 1 maj 2004 antarësimin në BE. Prej kësaj kohe deri më sot përpjekjet për paqe thjesht kanë siguruar një rrugë kalim nga këmbësorët dhe biçikletat nga njëra pjesë te tjetra e ishullit. Toleranca e turqëve qipriot pavarësisht faktit se ata u masakruan gjatë viteve 64-74 është tashmë një dëshmi e pakundërshtueshme, ndërkohë që kokforcia e grekëve qipriot është gjithashtu ashtu e pakontestueshme. Megjithatë, kokfortët thithën tri nëna, Qipron, Greqinë dhe Bashkimin Evropian, madje edhe një gjysmë nëne tjetër, Rusinë. Ky lloj diskriminimi ka çuar në situatën e sotme të një konflikti të paparashikueshëm në mesdhe. Tashmë rajoni, Europa dhe bota janë në ethet e këtij konflikti. Turqia ndihet e fyer dhe e poshtëruar nga qëndrimet kundër saj dhe përkëdheljet që I bëhen Greqisë fqinje. Në këto kushte presidenti Erdogan është në dilem, gjithashtu për aleancat strategjike të tij. Herë anon nga Moska, herë tjetër nga Washingtoni, herë nga Europa, herë tjetër nga Pekini. Në një rënani kundërvihet Francës dhe nga ana tjetër përpiqet të ruaj komunikimin me aktorë të tjerë europian. Bën diplomacinë e tij të kontrapetalit si në rastin e Libisë, duke nënshkruar marrëveshjen e kontrollit dhe shfrytëzimit të territorit detar në mesdhe, me qëllim që t'i kundërvihet marrëveshjes së Greqisë me Italinë dhe Egjiptin. Në këtë diplomaci kontraverse, duket se edhe kryeministri I Shqipërisë Edi Rama e ka tradhtuar mikun e tij të hershëm Recep Tayyip Erdogan. Besueshmëria midis tyre ra në kuota zero kur qeveria turke me rastin e tërmetit të 26 nëntorit nuk pranoi të jap asnjë cent për qeverinë shqiptare, por vendosi që vetë ajo të ndërtoi 500 apartamente banimi për të dëmtuarit e këtij tërmeti. Prej këtij momenti nuk ka patur më kontakte midis Edi Ramës dhe presidentit turk. Përkundrazi janë shtuar kontaktet midis Erdogan dhe Ilirmetës. Erdogan, duke justifikuar veprimet e tij për kërkimet e gazit në mesdhe, vazhdimisht përmend faktin se Greqia është e përkëdhelur e Europës. Kjo e vërtet nuk mund të mohohet. Sot Franca është ajo që ka dërguar luftanitë e saj në mesdhe në mbështetje të Greqisë. Duhet të kujtojmë se ishte
Franca ajo që komguli në vitin 81 për pranimin me çdo kusht të Greqisë në BE, edhe pse ajo sapo kishte dalë nga regjimi I diktaturës ushtarake, se Franca e mbështesë Greqinë për interesat e saj gjeopolitike, dëshmon fakti që ajo kishte kundërshtuar për të njëjtën arsye antarësimin e Britanisë së Madhe në BE. Pra nuk ishin standardet ato që e motivonin Parisin për zjerimin europian, por ishin interesat gjeopolitik. Duket qartë se Turqia nuk bën pjesë në sferën e këtyre interesave. Ndaj sot jemi para një katastrofe. Është shumë e lehtë ta kërkosh fajin te Ankaraja, por nuk është e drejtë mos njohësh gabimet që janë bërë në favor të njërës palë dhe kundër palës tjetër. Aq më tepër kur Qiproja dhe Greqia synojnë të kontrollojnë hapësirën detare në Mesdhe dhe Egje, pa menduar se në këtë hapësirë ka edhe shtetet të tjera. Diskriminimi është shkaku I të gjitha konflikteve në botë. Nëse për varfërim popujt fajsojnë kryesisht qeveritë e tyre, për diskriminimin ndërkombëtar ato fajsojnë diskriminuesit real. Një Turqi e fuqishme me potencialin ushtarak më të madh në Europë, një Turqi me ekonomi të zhvilluare me një popullsi mbi 8 herë më të madhe se sa të Greqisë, nuk mund të pranojë të vihet nën trysnin greke dhe miqve të saj për këdhelës. Qipro është përkëdhelja më e madhe për Greqinë. Ndaj dhe në zgjidhjen e gabuar të problemit qipriot gjenden rrënjët e konfliktit të sot midis Turqisë dhe Greqisë në Mesdhe. Urojmë që Shqipëria të qëndrojë asnjëse në këtë konflikt, por nuk jam I sigurt nëse Edi Rama e njeh ose jo asnjësinë. Një njeri konfliktual si ai, një politikan me oreks të pafund për pushtet e pasurisë si ai, zor se di të ruaj ekuilibra. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.